Përshëndetje, kuzhina Nirit, sot kam vendosur të përgatit kuleç, pra me spanaq. Krejt që kanë nevojitën spori për brumin janë 700 gram me miell, 350 ml me ujë të ngrohtë, pak vaj ulliri ose vaj normal që gatujna, edhe gjysmë lugë të gjellës me krip. Për harçin, pra kom marrë spanaq të grim, një vezë, kom qit 3 qepi, kom ngri një copë me djath, edhe 150 gram deri 200 gram pra halta ose shlagzane, plus një shmand. Krip nuk i qes harqitit, sepse djathi e ka kripen e vetë dhe bismillah fillojna me përgatitjen. Tek harqi me njëherë qesim pra haltat Kosovës, e gjeni këtu tek torqit pashtu. Ka kuda me ble. Mandej shtojna një shmand, pak vaj, ose ullirit, ose vaj normal, edhe prezina harqin e lojna ondash. Pasi kem përzi harqin, tash fillojna përgatitjen e brumit, hedhem tek uji i ngrohtë pra kripen, edhe vaj ullirit e përzina që që të qesim tek mikseri ujë, ose përzini me duar brumin. E lëshojnë tash mikserin. Brumin e kemi përzi me mikser, tash të edhe nalim mikserin, e qesim pak miell tek drasa edhe ngjeshim edhe ndajna kuleç. Tash e ngjeshim brumin me duar. Edhe i ndajna me njëherë kuleçt. Brumin e kemi nda në 10 kuleç. Si gjithmonë rrëpullisim pra në milfak, të javojna format bullake. Basi kemi rrëpullisë dhe kuleç në miell, me njëherë tash i të hëllojna me hëlluse. Në këtë masi edhe e lojna ondash. E kemi të hëllu edhe petat, tash të marrë një pjatë edhe të katim kështu me vaj. Gjithë kuleç i renditim një duke i lypra me vaj. E mbulojnë mandej kuleç për një 20 minuta deri 30 minuta në melon, me folën e dhënë të kuzhinës, temperaturë të kuzhinës, mandej fillojnë me zgjatin. Basi që kanë pushu kuleç pra për 20 minuta, tash të largojna bismillah edhe folën me dhënë të kuzhinës. Tepsinë e kom lyp me gjallë për ndryshim puter, mundeni me lyp me vaj pashtu edhe fillojna me zgjatjen e kuleçve. E kemi zgjatë edhe jetën tash, e qesim ka
pak vaj. E marrim tash të petën, kështu, edhe e palosim, pra, kështu. Me palu pra petën të fesh, qështu, edhe e zgjatim me pak qoshet. E marrim një thik tash e prejna petën qështu, në dy vena. E marrim harqen edhe ja qesim anash. Tash të pra e pështjellim petën. Rakullisim. Tepsin pra e kemi ly me gjalp. Qoshet veç ka pak ja prejna. Edhe e pështjellim pra kuleqt. E renditim në tepsin e lyr. Gjithë kuleqt pra e pështjellim qështu. I kemi rendit kuleqt gjithë në tepsi, për mi veç e sprekatin prap në pak vaj edhe me njëherë fusim pra tepsin që pjekin kuleqt në temperaturë 220 gradë, për ndryshe mundu në qujt edhe boleka me spanaqa me djath. Edhe kuleqt i kemi hek prej furrës, i kemi pjek pra në temperaturë 220 gradë për 30 minuta. Janë pjek shumë mirë, kush dan milon pra me uftov pak edhe me uzbut, veç e sprekat pak me ujë të ftoft, i mbulon një salvet edhe kush ka qef nxehtë me njëre konsumon. Me bismillah. Neve na bëfshin mirë, juve mota të dashura se provoni po ashtu, ju lumë shënduar, faleminderit për krajën që ma bëni komentet e bukura deri në recetën e radhës ka kuzhina njerë të thëmë, miru pofshim.